Gjithçka për shërbime më të mira për qytetarët, ka qenë ky seminari rajonal i zhvilluar këtë të martë në qytetin e Korçës, organizuar nga Shuqata për Autonomi Vendore, ku kanë marrë pjesë përfaqësues të qeverisjes vendore e qendrore, si dhe përfaqësues nga grupe ndryshme interesi. Në këtë workshop u prezantua draft projekti i performancës në fokus shërbimet e ujësjellësit, shërbimet bujqësore dhe sigurinë ushqimore, mbrojtjen e konsumatorit dhe shërbimet tregtare. Ai synon jo vetëm orientimin me tregues të sakt e të monitorueshëm në nivelin e shërbimit, por edhe kënaqësinë e qytetarëve dhe nevojave të tyre. Ne si shoqatë mbështetemi në raportin e performancës që bëjnë secila nga bashkitë dhe po bëjmë raportin e performancës në nivel lokal të përgjithshëm, duke përcaktuar tregusit më matshëm, të cilët dalin nga ligjet sektoriale, nga ligji për veçqeverisjen vendore dhe nga strategjitë. Në këtë mënyrë ne arrim të bëjmë vit pas viti krahasueshmërinë e bashkisë me vetveten, përmirësimin tek shërbimet dhe zgjerimin e këtyre shërbimeve në gjithë territorin, krahasueshmërinë midis bashkimeve me njëra tjetrën dhe krahasueshmërinë në nivel qendror. Raporti përfundimtar i kësaj pune do të lançohet në fund të muajit dhjetor, ku rekomandimet do të jenë të zbatueshme për vitin 2021 në raportin e performancës që bëjnë të gjitha bashkitë e vendit. Rekomandime këto që do të jenë edhe në nivel qendror për rrjetin e bashkëpunimit. Shoqata për Autonomi Vendore me këtë projekt mbështetet nga bashkitë e forta e financohet nga Qeveria Zviceriane për Zhvillim.